Grizzly ka qenë i pranishëm sot në një nga kinemat e vendit për të promovuar filmin në kuadër të dashurisë ku luan rolin kryesor. Ky film ka bërë bashkë jo vetëm aktor amator, por edhe aktor profesionist, ku blen të përmendet i madhi Ndriçim Xhepa. E kur flasim për aktor profesionist, Salcano Rapi duke se pas kësaj eksperiencë me Luizi në film, nuk e ka mirë marrëdhëniet me këngëtarin. U desh një foto e publikuar nga Salcano për të kuptuar që mes tyre diçka kishte ndodhur. Aktori vendosi të publikonte një fotografi të kastit për të ndarë në rrjetet sociale, por me një ndryshim: ta priste fotografinë dhe të hiqte Luizin. Por Luizi e la disa ditë këtë situatë për t'ju rikthyer sot ashtu si ai di. Këngëtari mbajti një fjalim falendërues me plot batuta mbrëmjen e sotme. Fjalim ky i cili u shpërndam me njërë nga fansat e ti në Instagram, dhe Luizi vendosi pikërisht që në këtë postim të shpërndar nga fansat jepte edhe përgjigjen për Salcano Rapin. Luizi konkretisht shkroi: "Kjo është era e fundit që më lejojnë të flas për filmin, kisha edhe një batut perë për një qeros, por po e ruaj për në një ditë me shi."